Rrjeti investigativ Birn ngresh shqetësimin për transferim të të dhënave konfidenciale të fushës naftëmbajtëse në Visok për llogari të një kompanie ruse regjistruar në Novi Sad të Serbisë. Shkrimi bazohet në zbulimin e kontratës që kompania hidrokarbure Terra Oil Swiss, e cila ka një marrëveshje me Alpetrol për shfrytëzim të fushës naftëmbajtëse të Visokës, lidhi me kompaninë GTK Oil në fund të vitit 2018. Sipas marrëveshjes, një kopje së cilës është siguruar nga Birn në shkëmbim të investimeve për rritjen e prodhimit në fushën e Visokës nga kompania GTK Oil, Terra Oil i transferon të GTK Oil një pjesë të ardhurave nga rritja e prodhimit të naftës bruto dhe çdo informacion dhase të fushës së naftës. Birn shkruan se kontrata e shërbimit ngriti këmbana alarmin në Alpetrol pasi tjetërsonte parashikimet e marrëveshjes hidrokarbure mes kompanisë shtetërore të prodhimit të naftës bruto dhe Terra Oil Swiss, duke e trajtuar vendburimin e naftës si pronë të koncesionarit, të cilin ky fundit mund t'ua transferonte palëve të treta. Përveç shkeljes së kontratës me Alpetrol, marrëveshja mes dy kompanive ngre gjithashtu shqetësime për cënim të sigurisë kombëtare. Të dhënat e siguruara nga Birn tregojnë se kompania GTK Oil është në pronësinë e kryetarit të bordit të një kompanie ruse për zhvillimin e fushave të naftës dhe është lidhur gjithashtu me degën serbe të gigantit rus Gazprom Neft. Përmes marrëveshjes, kjo kompani ka marrë gjithashtu informacionet apo asetet në fushën e naftës, të cilat konsiderohen konfidenciale apo sekret shtetëror. Birn thotë se me gjithë shqetësimin e ngritur, Alpetrol, AKBN si dhe Ministria Energjetikës dhe Infrastrukturës nuk kanë ndërmarrë asnjë hap për të bllokuar këtë marrëveshje. Nëpërmjet një deklarate me shkrim, Alpetrol i tha Birnit se Terra Oil Swiss nuk mund t'ia transferonte kompanisë GTK Oil të dhënat e vendburimit, ndërsa pretendoi se nuk kishte dieni për kontratën mes dy kompanive hidrokarbure.